Përhapjen ose jo të negociatave mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian, por edhe për aktualitetin politik në vend do të diskutojmë në këtë hapësirë interviste me ish-ministrin e Integrimit Zojën Kleda Gjosha. Përshëndetje, faleminderit që jeni në studio. Përshëndetje, është kënaqësi të jem me ju. Unë po e nis nga politika vendase. Duket se ka një farë energjie pozitive për të zgjidhur krizën. Sipas jush, çfarë mungon për të shkuar drejt kësaj rruge? Energjia pozitive, në fakt në publik nuk i ka munguar asnjëherë politikës. Çështja është si do të shkohet deri në zgjidhjen e krizës, kush do të jenë aktorët që do të ulen në një tryezë, nëse do të ketë një tryezë të përbashkët apo jo. Ndonëse opozita shqiptare ka treguar gjithmonë që është e gatshme të jetë aty, sidomos momentet kyçe ku diskutohen reformat kryesore për vendin, duke filluar nga reforma zgjedhore dhe të gjitha mëtej që janë dhe prioritete kryesore edhe për procesin integrimit të vendit, jo vetëm për një zgjidhje krize të brendshme, por që kjo do ta ndihmonte më pas dhe procesin e integrimit dhe më tej dhe zhvillimin që ne kërkojmë në fakt për Shqipërinë. Është e vështirë sepse të dyja palët janë të pozicionuara në dy skaje thuajse të kundërta, shpeshherë të shoqëruara edhe me kushte ndaj njëra tjetrës. Unë mendoj që është momenti ku politika duhet t'i jap zgjidhje dhe duhet t'i jap fund tashmë kësaj krize dhe kjo bëhet me një reformë të thellë, zgjedhore, ndoshta duhet ripar kushtetuta e Republikës Shqipërisë, balanca e pushteteve, pse jo t'i rikthehet të drejta qytetarëve për të zgjedhur, pra janë një sër çështje se cila duhet të vendosen në një tryezë, por me aktor që t'jenë të besushëm për njëri tjetër. Rama akuzon opozitën se është të jetë ultimative në qëndrimin e saj, ndërsa opozita nga anë tjetër akuzon majorancën për mungesë sinceriteti. Beson se është approachi dur, si thuash, për të kërkuar një zgjidhje të krizës, duke thënë se paketa është aty ose pranoj ose largoj? Mendoj që ka një hap pozitiv. Pra, opozita ka ndërmarrë një hap të jashtëzakonshëm, duke i ofruar zotit Rama dhe majorancës një paket për zgjidhjen e një krize që duket si thjesht një krizë zgjedhore, por në fakt shkon për tej kësaj. Unë mendoj që është jashtëzakonisht shumë pozitive që kjo tashmë është ofruar, sepse atë çka duhet ta bënte zoti Rama dhe majoranca me opozitën e ka ndërmarrë opozita si hap. Mendoj që majoranca në këtë moment nuk i mbetet gjë tjetër vetëse jo vetëm të vazhdoj të shtri dorën e bashkëpunimit dhe të krijoj ato urat e komunikimit me opozitën, por në një farë mënyre dhe të diskutoj me përpikmëri dhe me sinqeritet të plot të gjitha zgjidhjet që ne kemi ofruar mbi tryezën e majorancës sot. Ndaj dhe nuk duhet të qëndrojnë shumë në skaje, tashmë ka një zgjidhje që e ka ofruar opozita dhe pse jo të diskutohet ky draft bashkë me majorancën. Opozita pas shumë muajsh ku kishte bojkotuar çdo institucion të mundshëm, rikthehet në institucion siç është tryeza e reformës zgjedhore. A ishte ky një sugjerim ndërkombëtar dhe a erdhi kjo me një garanci nga ana e tyre? Ajo nuk është një tryezë, ishte një konferencë. Pra, thjesht për të diskutuar, ku në fakt nuk diskutohe shumë as për rekomandimet e OSBE Odiri, diskutohe për një sistem zgjedhor të mundshëm, ku nuk duhet nisë aty. Ky është një debat që duhet nisë me aktorët e interesit, duhet nisë me qytetarët shqiptarë, sepse në fundit janë ata që do të zgjedhin qeverinë e arshme, por edhe përfaqësuesit e tyre në kuvendin e arshëm të Shqipërisë. Dhe çështja e sistemit është diçka që do duhet të zbres pak më poshtë, do duhet zbres tek qytetarët për të marrë dhe miratimin e tyre, sepse mjaft më me ndryshimet kushtetutës minutës fundit, ashtu si shka ndodhur në 2008-ën, mjaft më me ndryshimet sistemit mes dy individve në dhomat të fsheta, ku bëhet një pakt dhe nuk dihet se cili është ky pakt dhe sa do t'impaktoj më pas edhe jetën e qytetarëve shqiptar, ndaj dhe është rëndësishme që gjithçka të jetë transparente. Opozita ka qenë gjithmonë pro për dialog, ka qenë pro tryezave që do të organizoheshin edhe për reformën zgjedhore. Madje ne kemi qenë jashtëzakonisht shumë aktiv edhe në komisionin e dok, i cili ka qenë i ngritur në kuvendin e Shqipërisë që nga 2017-a kemi qenë aktiv dhe kemi ofruar dhe alternativat tona. Besoj që ju e dini që ekzistojnë edhe disa drafte të punuara që në ato kohë për miratimin e reformës zgjedhore. Nuk i themi jo, ndaj dhe i mirëpresim ftesat, por njëkohësisht
ofrojmë dhe alternativa tona për të gjetur zgjidhjen e mundshme. Dhe për pjesën e dytë pyetjes, u duk përgjatë protestave sikur ndërkombëtarët nuk po jepnin një farë përkraje për protestën e opozitës. Gjithsesi me 9 kushtet e Bundestagut ka edhe 2 pika që si thua japin mbështetje disa prej problemeve që kanë ngritur opozita. Fjala është pikërisht për dënimin e personave që janë të implikuar në shitblerjen e votës. Është kjo një mbështetje që vjen nga ana e tyre? Unë nuk e shoh, të gjitha deklarimet e ndërkombëtarëve nuk i shoh as mbështetje për opozitën, as mbështetje për majorancën. Gjithçka që bëhet, bëhet për të ardhur në suport të qytetarëve shqiptarë, por edhe të procesit të integrimit të Shqipërisë. Kushtet e Bundestagut në fakt janë realiteti i hidhur me cilin ne duhet të përballemi sot. Vendosen përpara përgjegjësisë në radhë të parë qeveria, por më pas edhe të gjithë aktorët e tjerë politik, pse sepse ka një sër çështje të cilat nuk janë zbatuar, por ekzekutivi është ai që udhëheq procesin. Ndaj dhe përgjegjësia më e madhe bie pikërisht mbi zotin Rama dhe qeverinë e tij. Vërtetuam që në 2018 negociatat nuk ishin hapur, ashtu siç u tham, dhe nga krau tjetër vërtetuam se edhe kushtet e lëna në vitin 2018, Shqipëria fatkesisht nuk i kishte zbatuar. Në këtë vit, unë jam munduar të vë përpara ekzekutivit disa herë pikërisht këtë pikpyetje të madhe nëse po punoi apo jo, për të zbatuar kushtet e lëna që nga viti 2018 janë kushte të vjetra, pavarësisht se kemi edhe disa kushte të reja që kanë të bëjnë me zgjedhjet lokale dhe duhet shprehet në fakt gjykata kushtetuese nëse këto votime lokale që ndodhen në 30 qershor ishin legjitime apo jo. Pra, kemi edhe disa kushte të shtuara, por që ato do duhet të zbatohen në mënyrë që Shqipëria të çelë negociatat. Ky është një precedent i ri, precedent që nuk ka ndodhur asnjëherë. Serbia dhe Mali i Zi që sot kanë çelur negociatat, kanë ndjekur të njëjtën procedurë që BE-ja në fakt po ndjek me Maqedoninë e Veriut. Pra, thjesht jepet një datë kur do të ndodhë konferenca e parë ndërqeveritare dhe më pas çelja e kapitujve. Për Shqipërinë po ndodh e kundërta. Dhe ne këtu kemi vendosur një precedent të ri në gjithë këtë proces, që do të thotë që vendet që do të vinë pas nesh, Kosova, Bosnia, do të duhet të përballen me këtë lloj procesi, ku do të përballen me kushte, do të përballen me dy etapa, pra hapi parë le të themi ajo konferenca ndërqeveritare që do duhet ndodhë ballë për ballë me Bashkimin Evropian dhe më pas me kushte të tjera deri në çeljen e kapitujve. Nuk është diçka e mirë. Dhe ky është një precedent që e përsërit tashmë BE-ja në mënyrën se si ndjek procedurat. Për shembull, statusi i vendit kandidat, ju besoj e dini që ka qenë një shpikje e Bashkimit Evropian për të dhënë një sikur po kalohet një tjetër hap në burokracinë. Patjetër, sikur kalohet një tjetër hap dhe kjo ka qenë shpikja për Maqedoninë asaj kohe që ka pasur problemet e emrit dhe ju e dini mjaft mirë me Greqinë, nuk ka ekzistuar si hap. E njëjta gjë ndodh sot me precedentin e ri që ka vendosur Shqipëria, pra është ndarë në dy etapa vetë procesi i negociatave apo marrja e datës për procesin e hapjes së kapitujve. Dhe unë këtë nuk do ta quaja diçka të mirë, do ta quaja një burokraci të shtuar, një proces i cili do të ketë pengesa të jashtëzakonshme dhe ku edhe kushtet do të vinë duke u shtuar. Pra Shqipëria do ta ketë gjithnjë barrën më të rëndë për të kapërcyer etapat drejt antarësimit. Gjithsesi, kushtet i sheh si Gjermanisë apo një derivat, siç u shpreh ambasadori i Gjermanisë në vendin tonë, i vendimeve që merë këshili i Bashkimit Evropian për vendet që aspirojnë integrimin? Unë derivat nuk mund të quaj, sepse këshili vendos... Jëtë pak të ishte një zbutje që bëri ambasadori. Dakord, por këshili ju e dini që funksionon në unanimitet. Pra do duhet të ndërmarë një vendimarje të përbashkët në mënyrë që të arri pikërisht në vendimin e çeljes apo jo të negociatave. Sot Gjermania ka marrë vendimet, sepse vendimi nuk e ka më as kancelaria, as Ministria Jashtme Gjermane. I ka takuar Bundestagut me ligj, pra ato kanë një procedurë që e kanë të sankcionuar në ligj. Dhe Bundestagu thotë, në mënyrë që Shqipëria të çelë kapitujt, pra të çelë bisedimet për antarësim, do duhet të plotësoj dy kushtet e para deri në konferencën e parë dhe më pas 7 kushte për të marrë datën e çeljes së kapitujve. Që këtu Këshilli e ka marrë vendimin. E dini pse, sepse edhe një vendi vetëm, pra, të ketë marrë një vendim të tillë, do të thotë që biseda në këshill, vetëm qofse shkon më negative, se sa kjo që kemi deri tani. Pra, se sa ky opsion
që ka ofruar Gjermania për Shqiprinë. Ka vëndet të tjera cilat jo vetëm janë skeptike, por në fakt kanë treguar një skepticizm të madh për mënyrën se si ka bërë Shqipëria progres deri në këto momente, si kemi ecur ne me reformat. Holanda ka pasur disa deklarata e ditën e djeshme që ne kemi ndjekur të kryeministrit holandez por dhe të ministrit të jashtëm, ku sërish ngrihen pikpyetje të mëdha mbi reformën në drejtësi, ecurinë e saj, por edhe krizën politike me cilën po përballet Shqipëria. Nëse do të kemi një jo, unë vetëm shpresoj që të gjithë këto vende të vinë tek vendimi i Gjermanisë në mënyrë që t'i përmbahemi disa kushteve që janë konkrete. Sepse nëse do të përhapemi më pas në kushte që gjithsecili nga vendet anëtare do t'i vendoste kundrejt Shqipërisë, ky do të ishte thjesht një proces i pamundur për t'u arritur dhe për çeljen e kapitujve. Kryeministri në fakt në një adresim për çështjen u shpreh se ka dhe probleme të mëdha, pra të shteteve të mëdha që mund të penalizojnë Shqipërinë. Mund të merret për bazë një arsyetim i tillë, për shembull nga Franca dhe presidenti Macron që kërkon një reformim të BE-s përpara pranimit të anëtarëve të ri? Unë nuk jam nga ato politikanë që mendoj se BE-ja nuk ka probleme. Pa tjetër që BE-ja ka probleme. Por nuk bie dakord me pjesën e dytë të deklaratës kryeministrit, që BE-ja ka probleme ndaj nuk mund të çeli negociatat e Shqipërisë, por ne i kemi përmbushur kushtet. Nëse do të ishte kështu, atëherë nëse BE-ja do të kishte probleme dhe Maqedonia e Veriut nuk do të merrte dot një datë për çeljen e negociatave. Nëse do të ishte kështu, edhe Kosova nuk do të ketë mundësi asnjëherë të liberalizoj vizat apo të ketë një diskutim të mundshëm për liberalizimin e vizave. Nëse ne do të kishim plotësuar kushtet, besoj që do t'ja kishim lehtësuar punën vetes tonë. Dhe këtu nuk bie dakord. Mendoj që kryeministri i vendit ka një detyrim shumë të madh ndaj qytetarëve shqiptar për të zbatuar ato kushte dhe më pas edhe ndaj vendeve të BE-s aty ku ne dëshirojmë të aderojmë. BE-ja ka probleme, ka probleme madhore, ka probleme dhe nevojë emergjente reformimi, ashtu si kundërse është dhe platforma e Macron në Francë, që tashmë besoj edhe të gjitha vendet e tjera do të shkojnë në të njëjtën linjë. Por edhe një çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që për te i plotësimit kushteve, Shqipëria do duhet për shtatet me diplomacinë e saj, për të sfiduar tashmë këtë politikë që ndjek vetë bashkimi Europian, sepse në fund fundit, diplomacia është ajo që luan një rol të jashtëzakonshëm edhe në negocimin mes palëve, po edhe në marrëdhënien mes shteteve, edhe marrëdhënie së mirë që më pas do ta favorizonte Shqipërinë për të ecur më tej me etapat e saj. Shqipëria gjithashtu duhet bëj shumë kujdes, sepse kjo që ka ndodhur këtë radhë në Bundestag, duke vendosur kushte eksplicite për Shqipërinë, pra kushte që në fakt flasin për realitetin shqiptar, do të thotë që është sfiduar hapur Komisioni Evropian. Pra Shqipëria do duhet tashmë të luaj kartën e saj, jo vetëm me Komisionin, duke ju përgjigjur kushteve që vendos Komisioni, por njëkohësisht do duhet përballet me përgjigjet dhe me rezultatet konkrete edhe ndaj vendeve anëtare. Ky sërish është një precedent i ri, ndoshta është si problemi brendshëm i vendeve anëtare me Komisionin Evropian, por do thotë që Shqipëria do duhet tashmë të përgatitet në një nivel tjetër shumë palësh, shumë herë më të çtrirë. Ju përmendët më herët Holandën, e cila ka problemin drejt për drejt, duket me Shqipërinë, ka një mocion parlamentin holandez që nuk është i detyrueshëm si ai në Gjermani, por gjithsesi a mundet qeveria të marrë një vendim kundër asaj që mendojnë deputetët, shumica e deputetëve në parlament? A mendoni ju se ndonjë qeveri përveç në Shqipëri do të merrte një vendim ndryshe nga ai që do të votohej në kuvendin e tyre, në parlamentin e tyre? Mos harrojmë që parlamenti është vendi i demokracisë, i të zgjedhurve, të qytetarëve të atij vendi. Pra në një farë mënyrë, ata deputet përfaqësojnë edhe zërin e qytetarëve dhe të opinionit publik në Hollandë. Ndaj do ta kishte shumë vështirë qeveria holandeze të mendonte ndryshe apo të shfaqej me një vendim ndryshe nga ai që do të ndërmerrte parlamenti. Është thuajse e pamundur. Ndërkaq në tërësi, besoj mbetesh skeptike për integrimin pavarësisht pa futur në mes dëshirat e çdo shqiptari. Dëshira, ndoshta unë jam pjesë e atyre qytetarëve që do të kisha dashur që Shqipëria të çelte negociatat që në 2016, sepse atëherë është marrë dhe rekomandimi i parë pozitiv për çeljen e bisedimit për antarësim. Por kjo nuk është më çështje dëshire, kjo është çështje vullneti politik, është çështje maturie dhe përgjegjësie nga politika jon vendase, dhe për sa kohë
këta politikanët tanë janë ende të pamaturuar për të kuptuar se si duhet vijuar puna dhe se si duhet zgjidhur krizat së brendshme, pra duhet marrë përgjegjësia mbi supe, është shumë vonë për diskutuar tashmë për negociatat, kemi humbur shumë kohë. Unë do kthehem dhe me një pyetje të fundit tek çështja e brendshme, ju me drejtë përmendët nevojën e një konsensusi të gjerë, gjithsesi, kjo krizë politike solli edhe ndoshta një tregim të amatorllëkut që ekziston të paktën në rendin kushtetus. Kush mendon se do ta jap përgjigjen përfundimtare për atë që ka ndodhur përgjatë këtyre muajve në aspektin e zbatimit kushtetutës? Si e pat opinionin e Venecias dhe a duhet të jetë i pranueshëm verdikti që do të jap gjykata kushtetuese? Unë nuk mund të komentoj asnjëherë as opinionin e Venecias. As edhe atë marrëzin, le të themi, që ndërmerë mbi veten e vetë Parlamenti i Shqipërisë duke ngritur komisione hetimore, apo qeveria duke shkuar drejt votimeve të 30 qershorit pa opozitën dhe pa përfaqësinë e gjysmës së qytetarëve shqiptar, nuk do të shkoja përtej për t'u bërë apo për t'u vendosur në një pozicion politik, sepse kjo është një çështje ligjore dhe si çështje e tillë, ligjore dhe kushtetuese. Si e tillë i takon gjykatës kushtetuese kurdo që ajo të ngrihet dhe besoj që gjithë secili nga ne duhet të respektojë vetëm vendimin e gjykatës kushtetuese. Çdo retorik tjetër është politike dhe vetëm sa e vështirëson apo e devion procesin. Zonja Gjosha, unë falenderoj edhe një herë për intervistën. Faleminderit shumë.